Nisim një komunikim së bashku për të shfrytëzuar gjithë minutat që kemi në dispozicion për të komunikuar me temën e ditës patjetër dhe përmendë që hyrjet programit për çfarë do të kishim mundësinë që diskutonin për korrupsionin më shumë në administratën shtetërore, në administratën publike. Përpara pak ditësh edhe drejtuesi SPAK-ut Altin Duman në raportimin për punën e këtij institucioni për vitin 2023 në farë mërë ngritja alarmin që institucionet shtetërore për administratë nuk po denoncon, nuk po referon raste korupcion dhe kishte një rënjët numri denoncime në 2023 në krasor me 2022. Din e djeshme një raport të prokurisë së përgjithshme këtër vretë re e njëta gjë. Dhe ne ju pjesim konkretisht pra alarmi që ka ngritur dy prokurorët, ata më kryesorët pra drejtuesi SPAK-ut edhe prokurori përgjithshëm. Pse administrata nuk po denoncon korrupsionin? Kjo është pyetja konkrete, për cilën mund votoni në sondazh.tv, ku kemi përzgjedhur 2-3 alternativa, po diskutimi studio mund ta bëjmë shumë gjerësisht se cili mund të ketë shpjegimin e tij. Atëherë, në sondazh kemi 439 vota deri në këto momente, dhe rreth 73% e atyre që kanë votuar thonë që po e fshe, administrata nuk denoncon rastet, ka një rënit numrit rasteve, sepse e fshe korupcion ose bletimi ka frikë ta denoncojnë në një farë mënyre. 16.2% thonë që ka një rënje, mund të ketë një rënje të rasteve të korupcionit 2023-shin, krahasuar me 2022-shin, prandaj ka më pak referime apo denoncime, dhe diku tek 11% kanë zgjedhur alternativën, nuk e di. Kush dëshiron mund të vjet votojnë sondazh.tv, mirëpo në studio diskutimi mund ta bëjmë shumë gjerësisht. Mirëmëngjes, përshëndetje. Edhe për çështjet, diskutimet të tjera, absolutisht. Urdhëroni, përshëndetje. Një javë të mbarë. Javë të mbarë, ju uroj edhe unë, përshëndetje dhe njërë më thuaj. Ta shi përsa të këtë asaj temës, administrata në fazë të shme eruan me ndërbyfën e saj se kanë frikës e ishë nga puna, edhe nuk bëhen denoncime. Edhe denoncime që bëhen edhe ka partit politike, gjykata dhe prokurorët e SPAK-ut nuk bëjnë do të gjë. Po se erdi gjykata e Agës këtu me këta gjykata e prokuror, as ka për të bërë gjatë në botë të drejtësia. Ta shikisha një problem. Ju të gjoj. Jo vetëm me juve, po me të gjitha kanalet. Po. Me kemi vatur edhe në për Evropë. Nuk në të pritet emisioni i për reklama. Ka kanale apo sa fatë për reklamat. Jo të ndërpesë emisionin. Se juve në një e djena fini gjithë për jato i la, atër e pijin që ma ta doktorët në që kemi në përlaqe, edhe të marim i lasë që jafin televizionet. Zëtërim. Që duham doktorët, kodi duham doktorët me? Zëtërim. Ati i lasë, jo, a i që ka dhe në të të i lasëve. Më dëgjëm pak. Ja i minut. Letë japin farmacive, jo juve. Letë japin doktorëve të lasës, atë i lasë. Jo, kanalet e televizive. Jo, jo, ua jep, si shiko, mjekët me gjeni këtu, mjekët, doktorët sugjerojnë ilaçe. Edhe ka ilaçe të ndryshme, ka kremra, ka çdo gjë. Varet nga lloji i, le të themi, problematikës apo sëmundjes që ka gjithë secili. Dhe kjo gjë thoni nuk është SPAK, e vërtet, sepse në një farë mënyre, kudo në Europën, botë funksionon që reklamat janë në mes të filmave, në mes të programit, sepse jenë televizion, nuk jenë në kinema, madje, le të themi, logjika është ata që e kuptojnë sa më shumë ndjekur programin, do të aq më shumë reklama. Po nuk është ky momenti dhe mbi gjitha nuk ke pse bezdisë, sepse ne kemi hapësirë shumë për të komunikuar së bashku. Kemi shumë hapësirë, keni telefonuat i parë etj. Etj. Mirë, këtë përgjigje, të lutem, këtë përgjigje kisha unë sepse u harxojmë kohën shumë të tjerëve. Faleminderit. Faleminderit për telefonatën. Turoj një ditë. Reklamën që rekore, emisioni që rekore reklama. Dakor, ti jesh emisioni është 2 orë. Nëse e ke për programin e mëngjesit, të falenderoj, nëse ke program më gjesë, të jemi 2 orë dhe kemi shumë apsi për të komunikuar e për gjithë qka tjetër. Për shëndetja. Mirë më gjesë, për shëndetja, pak zërin televizorit dhe ju gjoj, një dite javë të mbarë, më thuaj. Unë do të thamë satë, i jemi më gjesë e në Marjamia, ma pa do të bëjtë kja tema që kërë njësë. Ja, kërëtëva të këtë në institucioneve që sot bojnë shtetin, gjoja, po këtu bojnë për shtetin, i ka gjithë një tekësirat më andi, të në përjohojnë këtë, të në kërëtëvarëve të përjohojnë darbat e kumlat e këta pishkat e zërdelijat, këta koka që i kanë përnanë,
Dhe këta i ka marë me vërtet të aganën halmër vërë. Po këshur denëncën, thot kara denëncëmi, po këshur e denëncën ujku ujkun. Unë kam thonë që ujku mishin e vetë e lëpin. Kemi dhe një ministri shteti për administratën dhe antikorupcionin në faktet e tjerë, por ky është alarmi i dy prokurorëve më të rëndësishëm të vendit, i Dumanit dhe Çelës. Po ti përmend. Unë kam patan, kër kanë fillu mu bën këta ministrit, qeveria me bën ministrit, këta janë si kuklat asaj, ti ka patan, aja, ti ndakurdi, që i vend të kuklat në vend, e jetë nga një pjatë në supë, dhe kër i lente atër shkën të handeqeni. Kurse këta është këta kuklat e nën, këta në kukla, këta asni së kapoja e gjithat zvezat, ose të mirave të masi i duen dëse. Unë i kam dhe kukla si e duen apet dhe punojnë për ta. Ajë të punojnë për veti e dhe kukla tia të punojnë për ta. Dhe sot, kë, ata ministrit si dhuti, ata janë falsë, janë dhe falsë, nuk e di se që me. Ta kjo qela i përkërori që jashtë, kërë përkërësat, ashtë përkërori që ka mëllë dosin e dhajtë ti kafës Shqipnis, të oqeromës. A ka mëllë kope? Po kjo, a dhe da hetuin këtë përkërori që ishë përkërërët, ashtë kërë përkërërët. Po sa hajnë mërë ujë komishën e vetë mërë onë të mërë për zotët. A ka mënë që i mërë që i këshky popën dhëtë, në dhëtë të dalë Në nëjnë më sëtë kanë njërëzët që janë, kanë fmi, e njërëzët që fmija që kanë prënë, edhe të bëhen një, edhe të ashtë duku me një farë njëra, këtë mirë gullë që ja ka marë, këtë gullëshe dhe që ja ka gapë që prejtë. Po, gjithë kërëtojtë, kërëministë të thënë më falë kohë ata bolat, kërëtojtë bashkë një sotë dhe ata thotë ata më harë molat, e ku ata darat, kërë Tënë të kohët, institucionet jënë johonë këtë kohët, mëllat, më falët, zëmaterë mërë, sa kanë metë pokëra mërë burë, më bashkë e ditë me jësë, duhet jam ashtë, faleminderit, duhet me nëjë 3 ditë për me folë, mëllë me kajtë, një ditë mirë, e johët mirë, më bashkë. Faleminderit, ditë mbarë, dhe jaftë mbarë, ju rojë unë, në cimin ditë opinion, për shëndetje. Pse për administrata, pas letemi alarmeve që kanë dhënë Dumani dhe Çela, pse administrata po e fshe ose nuk po denonconë rastet dhe korupcionit? Dhe vërtet, letemi po e fshe ka frikë, vërtet mund këtë në një rënje të numrit të rasteve si e gjykoni. Mirë më njësë pak zërin e televizorit, të lutëm. Jo, se kam fares, jam në televizor, Andi. Okej, jemi në regullë. Gjithë mirat dhe një javë në barë, po dhe fërgja diçka pola pak djema dhe gazetare në duaj. Njështë të një gazetare dhe më bëri përshqipje aji prekurori Dumani i shkreti vjej në sikletë madhe, ndoshtë apo të isha unë dësha bërë dhe ujë në tjerës nga pjetjet dhe nga sikleti i madhë që ka, ndoshtë aji mase ka inisiativën dhe ka mirësin dhe punoj për këtë popull dhe bëjti qka që korupcioni nuk shuhet po të paqën të minimizohet dhe Pyetje nga më të legjeruara. Pyetje nga antarët e KLP-s, sa ti raportojnë, në shërën e lartë prokurorës. KLP-ja të gjithë janë blerë këtu, dhe suksesi më i madhë i kësaj gjikate do jetë anë gjikata e lartë, apo kështë të amari cilë gjikatë, që Saliu do të higjetë arësi shëpiz dhe kjo është, ta kam thënë dhe një herë, thashtë dhe tjetër të asem prapë, shumë shpejt, do t'i higjet, se do t'i higjet, sepse korupcioni këtu zullur këm kreq, këta jam të gjithë 100% në korruptuar, kjo korupcioni këtu ka filluar që në vitet 90 kërë u prishën kooperativa, dozinat dhe gjitha kush mori, ku që i shka dhe zhvati, këtu korupcioni ka filluar që nga degenerimi në dhe shtatës, që uzunë e repartët u sarake dhe sot e gjithitën i këzojnë pa një qëntez, pa boguar asgjë. Këndu korupcioni ka filluar që nga traret e doganave që mund të meri një prefekt nga Shkodra da bje një Gjirokatra, po nga Gjirokatra da qojë në Shkodër, livizje shumë të degeneruara dhe korupcioni e sullur, aqë këmë kryqë këtu, e sullur si ajo paga në kone e kooperativave 80 lek për dipune dhe nuk në vizë të kur që të vende 81.
Dhe korupcioni këtu do të jetë, është, ka qënë, është, do të jetë, dhe është tullur, a shkëm kryq, sa që mund të shduket vetëm, në qovë se Zotrije. Që popull do të ishi, jo, një minut, ja të zemë dhe këtë, pre dhe ta, të prejtë pjetjen. Do është tullur, a shkëm kryq, sa që ki popull duhet të ishi i tëri, dhe të ngjelen vetëm në ta të korruptuar, dhe që korruptojnë njëri tjetërin dhe të, dhe të vrasin njëri tjetërin dhe të hanë njëri tjetërin, si a këta podhi që hakëm dhe tia. E kuptoj, diçka shumë shkurtimisht kisha unë eksakt e këpita ditës, pse administrata, institucionet shtetërore në punësit nuk e denoncojnë korupcionin, sepse në raporte të këtyre prokurive, të prokurisë posaçme, të prokurisë përgjithshme, ka një ulje të numrit denoncimit. Do të thotë që edhe 2023-në, 2022-shin ka pasur denoncime, po ka një ulje të numrit. Ani çfarë po ndodh? Kjo është ja ta them unë, sepse mendimi tim nuk gas për të tjerët, ja pse ka më pak denoncime tani, sepse këtu janë të gjithë ish dhe qish në administrat janë të gjithë të korruptuar dhe po i krejnë lakrat njëri tjetrit dhe po vëshen që nga i bardi dhe që nga i tjetri okay. Që për atë babolen asi e kisha i kujtua i Vlorës. Se gjithë këtu janë komplet të korruptuar. Shiko, Andi, një punëtor merë një pak shumë të vogël, kurse një deputet, vetëm një dit në parlament, dhe atje bën shurë dhe talet, dhe bën piktura, në ato fletat e barda, formati, dhe merë 4 milion lek, kurse një punëtor i bie bretku gjithë ditën, dhe nuk merë asgjë. Mirë, faleminderit, marim në këto moment edhe një tjetër komunikim, për shëndetje, represim dhe një tjetër telefonat, urdhëroni. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, marrim një telefonat dhe më pas vijojmë. Përshëndetje. Përshëndetje. Ju gjysh shumë mirë me vëmendje, më thuaj. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, urime për emisionin. Faleminderit, ju dëgjoj me vëmendje. Po. Tash i përsej të ketë shkallës së korrupsionit, tema e ditës. Po. Do të them këtë që shpaku si një organ e tush, ka rritur në nivele shumë të mira. Po, pengesa e spako të eshte mosmarja e informacionit. Po? Në mosmarja e informacionit dhe moskaldimi, ka ngellu që korupcionit jetë të më krytë përsëri. Duke ditu që në bashkitë e me radhe, po, kryetari bashkitë është komandant, dhe punojnë që të administratës janë në shtarës dhe detrimisht edhe ata do t'i në nështrojnë t'ja. Do se në këtë që shkala e korupcioni ka rektu në një nivel të lartë, por ama do se në këtë që drejtorët e bashkisë tjera që kanë bërë korupcion, kanë jetuar në një me Erion Veliaj. Dhe është krye bashkijak, e ka emi krye bashkijak, dhe ju i ka ditur të gjitha, ndoshta nuk ka përbesuar, ndoshta nuk mban përgjigje penale, por mban përgjigje politike. Ashtu si kryeministri, ashtu dhe kryebashkiaku, që korrupsioni është në një shkallë të lartë, dhe nuk mban përgjigje të mbaj personi. A edhe e ke termi kryebashkiak, e ke termi kryeministër. Je, do me dhe në popullorë së qytetit, je kryetari i një familje. Që e komandon të familje. E u zhej, mirë. Përsa i përket nivellit ekonomik, nivellit ekonomik në këtu në neve është zero. Po, shumë kështë. Bujshtja zero, industria zero, këtida zero. Mirë. Që e këtu është në nivell shumë të ura. Të guptova. Këtë e këtë shumë të lata. E drejtë, kemi diskutuar të skënojnë. Faleminderit. Faleminderit për telefonatën, ndërsa për parë se të vjoj me komunikimin e radhës, mund do t'ju bëjmë e ditë gjithë të gjithë ndjekin në këto mende, po e shihni në ekran, është ujë që në faktë unë konsumoj prej ditësh, në çdo mëngjes, por jo vetëm, sepse sinqerisht në besoni që unë se u zgjohem në mëngjes, pi një gotë plot, ujë ambienti me Just Be Water, që e kam në këto mende edhe në dorë, sepse ujë Be Light është lançuar për të parë në vitin 2022. Ujë Be Light është një ujë mineral i cili përftohet gjatë proceseve tepër të avancuara të teknologjisë ultrafiltrimi, duke ofruar një ujë të lehtë minerale bazuar dhe në standardet e
Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Është i lehtë në minerale dhe po ashtu edhe mikrobiologjikisht i pastër. UIB është shoqëruesi perfekt për çdo moment të ditës dhe ju do të keni mundësi fakt gjithë ata që konsumojnë që të gjejnë freskinë e natyrës në një shishe UIB. Por është edhe këshilluar shumë nga aspekti shëndetësor, pra që sapo të zgjoheni në çdo moment të ditës të konsumoni një gotë me ujë, sepse me të vërtetë shërben, uji është vetë jeta. Faleminderit ujit bi. Mirë, nisim komunikimin në këto momente dhe presim tjetër telefonat në studio. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Sondazh pikë të po për temën e ditës, mund vjoni të votoni në çdo moment. Urdhëroni. A dhe përshëndes, Onik. Unë pak zërin e televizorit, edhe unë ju përshëndes, më thuaj. Tani përsa i përket, tema është e për interesante. Tasi, tani gjendja e korrupsionit në administratë është tani themi që është shumë e lartë, edhe lartë nuk është të ka dhe administrator të mirë që punojnë me ndërshëmëri, me devocion të lartë. Por, tasi, ka raste të tila që si zdovja e bashkisë aty, e dhjonë dhe lija du disë një dhe nëndë shumë përse për këtë drejtorëve. Se aty, u e nërua një drejtorë në përpara, Erioni e hoqi dhe muri këte. Tashi, spaku është një fuqi e madhe që i heton me ndershmërit madhe dhe spaku nuk do të gasmuar as në partia socialiste, as në partia demokratike, do tjeti pavarur në të gjitha drejtimet. Dhe këto tendrat janë bërë sa me modë shërri vetëm për të vjedhur. Ta si të gjithë një metodë nga anë e shtetit që të mos ketë vjedhje me këto tendret, se këto tendret bëjnë kërdin qoftë në bashki, qoftë në nërmarje e në të gjitha drejtimet. Të ndaj duhet gjithë metoda e tilë, se dhe spaku të si s'ka një aty me dosje dhe u djetëbërë dhe mund me muaj të tëra të martë të cëvletohet. Përndaj duhet të gjendet metoda e këtyre tendreve, që tendret vjedhin është një vjedhje madhe aty. Të tërë duhet të zvasi, për të si populli ka kushtu. Tani lidhën me këto komisionet e timore. Po, ma thua. Këto komisionet e timore, në ala parlamentin janë koto të adi. Pra syrë sepse tu është, ajo, prokuroria, është spaku, janë shumë faktor. Dela i Seriani atje, vetëm politik ven a i për të fituar partije tia, po dikush tjatër. Aty në ka program, ka regula, ka të gjitha, që ku do fitojnë në 2025-ën, sepse partija demokratike nuk është me opozit. Zëdrim. Është qarmë dyshë, nuk, urdo. Jo, ju kuptova, po sinjerisht, edhe për parës se ju të flisnit, ju kuptova, po për parës se ju të flisnit për këtë çështjen e komisionit vetimore, po shikoja pak agendën e punëve të kuvendit gjatë ditës sotme, edhe është mbledhja e radhës e këtij komisionit për trajtimin e të dhënave të sistemit TIMS që ju përmendët, është në orën 12 në mesditë, ndërsa një tjetër mbledhje është ajo orës 14 për orës 2 që është e këshillit mandateve dhe si që ndoqët edhe në shtypin e ditës do diskutohet për mandatin e Olta Gjaçkës. Miru, të falenderoj, nëse këti qka për të ambyllur. Po, edhe unë të falenderoj për temën të për interesante. Lëmberi që përshëndes edhe njerë, për tjetër që diskutohet për korupcionin është gjithmonë shumë e rëndësishme, dhe nështë një nga problemet, fenomenit që i bëndëm gjdo shteti, e jo më një farmyre shtetit shqiptar. Mirë, por i këthejmë në këthejmë studia dhe vjojmë komunikimin së bashku, kemi në minutën dispozicion për parë se të kalojmë në një mësirë publicitarës, përse me programin të jemi, si shdo më gjesë, deri rethorës nëndë. Pse nuk po denonsonë administrata instrumentet shtetërore në punësit publik rastet e korupcionit? Kjo është pyetja njësur nga alarmi i dy drejtuesve të prokurive
më të rëndësishme në vendin tonë, pra i prokurori posaçme Spakut edhe prokurori i përgjithshëm. Pra ka një rënje të numrit të rasteve të denoncuara nga institucionet nga administrata shtetërore në 2023-shën krahasuar me 2022-shën, për të cilën temë mund votoni edhe në sondazh pikë të studio, ecim me telefonatën e radhës. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ju përshëndes edhe ju dëgjoj shumë mirë. Në Andi për plak. Po, po, je në studio drejt për drejt, ju dëgjoj. Po, unë desha të plas me Andi. Me Andi, një duke folur, mirëmëngjes edhe njerë, ja, po, po, e bëjmë e dorë. Mirëmëngjes e me nanës. Përshëndetje. Dëgjoj nanën, nana kam një problem shumë të madh. Po, ju dëgjoj. Përshëndetje zemër. Ju dëgjoj. Kisha punë të fishe pak me këte amnistin. Po. Për amnistin. Ju dëgjoj. Kam djalin më e në burg. Kam djalin në para burgim, në Elbasan. Po. Ma kanë kap datrysë një që shonë, që ndisë më shokën e vetë me i pikë me ka do një putje dhe ujë, djalin e kam shumë të sëmurë. Me bërëm përmonin, me njodhë në mushkoni, ka dhe një vajzë, jashtë vjeqe, shumë të smurë, edhe nuk përmjati rrugë zgjidhje, të dënohë tjetri për një pikë me dadonë, se ishte të vetën, një kimin e vetë. I erdi tjetri në shtëpi, ju lutë, a i ka qenë një shtymë në policia, i banë djalit kurt, me dadonin e kam me liqë, ta gotë e pare, të jenë mujë, dhe tje ke po, e kam bërë, zyra vetë. Po? Edhe ma kanë arrestu, më vjena në shumë keqë, janë fukaran pulmit, ajde me shikoni jenjen time, nuk kam ku ve bukën, nuk kam bufet të vena në bukën, jam Zonj. E pagat e ndër hoqës. Zonjë, të lutem, më dëgjo pak, kam... të lutem, më dëgjo pak, amnistia u miratua. Ke marrë informacione që përfitona, po jo djali jotë, se nga këto që ju thoni, ndoshta dhe mund përfitoj, ose për veprat leta. Nuk përfitoj, se s'ka dalë një gjyjë, ka 10 muaj mërën para burgin. I kam qunë ala i lachët të mërën në burgut, janë fukara, kam myna për bangat, që për majhë uqunin me ushime atje. Bani dërman të keqe nana, hajde shikoni që i gjenë në time. Këtu e kuptoj dhe nuk e vënë në diskutime dhe tjerë, po kjo çështje drejtësisë, pra përfiton dhe vendimet gjykatave, do më thënë këtu ne pak kemi në dorë, do më thënë, se ajo që është net pasyrë në problematikën e bët me dije. Po nuk e di, unë besoj që ndoshta mund përfitoj nga amnistia, ndoshta prisni dhe njerë të bët ajo për logaritja e sakt. Nuk e përfiton. Nuk e përfiton me zemra ime se pse s'ka dalë në gjykat. S'ka dalë në gjykat. S'ka bërë një gjyqë, 10 muaj para burgim. Tani për veprën... Nuk e përfiton, për një pikë metadon që ka i lachin e vetë. Metadon e pra e përdorin ata që... Nuk i kam. Asë kriminele, asë i gjanë, i kam punëtorë. E kuptoj. I kam djemë shumë të mirë, nuk i kam problematik. Nuk e vënë diskutim dhe situatë është e vështirë, ishë një dhe babaj një fëmije. Unë të falenderoj për telefonatën, po në këtë rast është shumë pak që ne mund të bëjmë media, e përcollën problematikën e tjerë e tjerë, shumë fatkesi që nuk përfitoka nga amnistia, vetëm si që thonë ju, vetëm për faktin që nuk ka dalë në gjyqë, gjykarët ishin më të vëmëndshme, por më gëdinë, ndoshta mund të jetë një nga përfituesit, mund me gjithë zonja thotë që është në rësuar dhe jo. Mirë, në këto me të kalojnë pak publicitet, shumë shkurtimisht edhe e rikthehemi për të vjuar transmitimin e drejt për drejt që ndronin Report Televizion. Mirë, vjojmë komunikimin së bashku në këto momente, duke parë temën e ditës, por edhe mënyrën si është votuar në sondazh.tv, përveç mendimit që të marrim në studio, ku bëhet, le të themi, një analizë edhe më e gjerë, se sa mendimi në sondazh. Por është mundësia për të votuar edhe në sondazh, alarmi i Dumanit edhe Çelës, që ka një rënje të denoncimeve të rasteve të referuara korruptive nga institucionet shtetërore, pra nga në punës të administratës publike, në prokuritë në SPAK edhe në prokuritë e rrethëve, ne ju pyesim pse administrata nuk po denoncon, le të themi, korrupsionin. Rënja është në 2023-shën krahasuar me 2022-shën. 502 vota ka deri në këto momente në sondazh. 73.5% atyre që kanë votuar thonë që e fshe, ose ka frikë, pra i fshe rastet korruptive. 16.1% thonë që ka një rënje të numrit të rasteve, dhe kjo ndoshta përligjet dhe
rënjen e rasteve në 2023-shin krahasuar me 2022-shin. Më mos këtë pasur shumë korrupsion. Dhe 10.4% kanë zgjedhur alternativën, nuk e di, nuk e kanë një opinion të qartë të pse mund të ndodhë kjo. Në studio marrim telefonatën e radhës. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Në sondazh mund të thoni çdo moment, sondazhi mbetet i hapur gjatë ditës. Përshëndetje. Përshëndetje. Ju dëgjoj me vëmendje, më thuaj mendimin juaj. Përshëndetje, përshëndetje. Më bën shumë çudi deklarata e drejtuesit prokurorisë. Pse? Nuk duhet bërë denoncimi vetëm nga administrata. Duhet bërë nga shoqëria dhe individet. Ka ndodhur shumë gjëra në këtë vend. E para, dumani duhet merret me gjakosjen e lirisë. Po? Kjo është katastrofike kur gjykata e Strasburgut thot që nuk hetohet për të drejtën e jetës. Do më thënë politika që duhet të bëjë demokraci dhe edukimin magjik. Merret. Nuk e di, nëse e keni për shkak për 21 janarin megjithëse me vështirësi, po gjykata e lartë ja kaloi spakut. Me që përmendët gjykatën e Strasburgut. Më konkrete. Do zbresi qikë në terenin konkret. Po. Drejtuesi Sindikatës Transportit të Shqipërisë, Gzim Karanxha, në një televizion, pak ditë para 2013-s ka denonsuar ministrin e LSI-s Aginasto me 11.9 miliard. Çfarë denoncimi do ai? Çfarë denoncimi do prokuroria? Duhet ishte bërë që me karajn është alarmante. Po? Ku Fatmir me diu kur ishte ministër i mjedisit me miliarda, ku Spiro Ksera me miliarda, ku Indrit Fortuzi këtu në lagje numër 9 po? I grupit para 90-s, u shduk e kënë shtyp të gjithë, u shduk me 2 milion euro. Çfarë bëhet në këtë vend? Si mund të dalë e të thotë që nuk ka deklarata? Deklarata shoqëria i ka bërë dhe po i bën. Po këtu s'ka shoqëri të emancipuar, sepse politika e ka mbyllur misionin e saj, këta e ka thënë administrata amerikane. Faleminderit. Faleminderit, faleminderit e përshëndes për telefonatën. Vjojmë tjetër opinion, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Ulen e pak. Ule pak zërin e televizorit, mirëmëngjes. Unë e shikoj pak më ndryshe. Ju dëgjoj, pa tjetër. E denoncimit dhe e pasqyrimit në organet kompetente të korupcionit, të vjedhjes, të abuzimit. Ata njerëz që janë brenda administratës, të cilët denoncojnë veprimet e kësaj natyre, mendoj që janë njerëz të ngushtë me shpirt të vogël ose thjesht nga gjeni tyre spion. Pse e them këtë? Po. Sepse shteti, instanca, gjyqi i shtetit, ka organe kompetente të cilat janë të detyruara me ligj, të gjejnë, të raportojnë, të zbatojnë ligjin në mënyrë perfekte dhe s'ka nevojë për ata spionë të zyrave, të cilët qoftë për një qef medje, qoftë për një natyrë të veprimeve të ndryshme, harrin të spionojnë një shok, një mik, një diçka. Kjo për mua është prishje karakterit dhe barbarizëm i një shpirti njerëzor. Shiko, unë këtë ju kuptova sepse eksakt kontrolli i shtetit. Por ne ngritëm dhe një ministri. Pse janë organizuar këta? Ta kujtoj, ngritëm dhe një ministri kundër korrupsionit. Ky spionlloku mund të bjerë dhe krimin. Mund të sjellë dhe krimin. E kupton? Sepse mua ose ty kur spionon një shok, edhe mund të hakmeresh, nësa kur është institucioni i cili merret me ty, s'ke nga jam banë. Ma kupton? Po, po. Pra da i them që institucionet jam baza për ndërtimin e shtetit. Nuk janë ata bilbil frysit, ose ata GBV që më kujtojnë mua në vitet 80. Ma kupton? Me shirit të dorë, që spironin ty se marja një rrugë zhavor, nga i fshadha, nga i lumi shkrapari dhe qoj dhe shpia. Për të bërë një post. Po mirë, për te të kuptohë shumë qartë, por... Pse ka rënje? E fshehin, kanë frikë,
Apo vërtet është ulur korrupsioni, jo, jo. Nuk ka shumë 2020, nuk ka pasur shumë 2023 nga 2022. Edhe mund të kenë denoncuar, edhe mund të kenë denoncuar dhe janë dekonspiruar. Më kupton? Ata mund të kenë denoncuar. Dhe të nesme ne ka marrë vesh i Zoti, ai asaj pune që ti e ke denoncuar. Dhe e trëmben, sepse në kuponin lartë shtetërore, në organet shtetërore, në polici, në prekurori, në SPAK, të gjitha ka njerëz që informojnë ta fort. Kanë ata njerëz të tyre. Kështu që njerëz tani trëmben, pse unë të spionoj Andin, kur drejtuesi i Andit e lajmëron Andin direkt. E kupton, i thotë kujdese, më kanë informacion nga filani, nga Gjirokastra që ti Andi kam zhiu, kam bërë këtë vepër. Kështu që njerëz i trëmben. Prandaj dhe mund të vetëm institucioni shtetëror. Vetëm organet kompetente të tërbotën. Por një Mirë, këtu në Gjirokastër një grek kuriku në 40, kuriku ai greku në 40 tha në gjithë botën i blenim spionë sa po në Gjirokastër ishi palë ke lajë listaj, ja 70 spion që i shërbenin grekun në luftën e 40-s. Pa që ti ke gjenë si ulla kur sikom ve kupton apo nuk e ona është vetëm i poshtër. Pasaj dutit që duhet eliminuar me gen spionë ku është vetëm më ndyr që mund të ketë njeriu në këtë botë. Okej. Shoftë të pozitiv spionë ku. Është po, po, shiko tani. Të tregon karakterin tënd. Po, jam jo dakord. Se ne kemi pak kështu si konotacion këtë, jo i them jo spionë etj etj. Është më shumë le të themi edhe informime, diçka bërja me dije gjithë. Informime ajo, dëgjoj. Jo gjithmonë është me atë konotacion edhe. Po, po, më që më hapë mos them diçka. Është ajo. Pa jo ndos në Angli. Kur qytetarit shteti i ka plotësuar gjitha drejtat. Kur të gjitha do të thotë në Angli dhe po ecë shpejt. Ne kemi shoku që kanë mbrapa në makinë e policisë. Edhe po edhe një letër e bën ai në Angli, sepse mbretëria mendon edhe për qytetarin më thjesht. Po këtu çfarë mendoj? Këtu kë ka marrë me 4 miliardë euro më shumë taksa nga 5 vjet më parë dhe rrogat janë më poshtë nga 5 vjet më parë. Ku i çon 4 miliardë? Më thuaj, atëherë si do të dalim më marrë gaz? E kuptoj kështu që në vend të shpesëruara a ishtë detyrim ligjor, të reshtë të raportosh. Dhe sa këtë të këne, është pjullë në kipastër. Okej, okay, falemderit. Falemderit, përshëndes, diskutim, le temi ha dhe kjo qështje, spionim, raportim, me tjere tjere, por e të ke fundit edhe në një ambjent punë në shtetë, me ishtë po diskutim për administratën, po e themi, janë disa drejtuës, apo, edhe dikush që shkon për një nga drejtore, që thot nuk po ecën punën në këtë sektor e tjere tjere, jo do mos dëshmërisht është spion lik për kolegun e për drejtuesin, por është një gjithë ndoshtë edhe për të përmirësuar dhe rekuperuar. Po. Zotria e dha mendimin e ti. Përshëndetje. Përshëndetje, Andi. Të gjoj me vëmëndje, javë të mbarë të uroj. Derit edhe juve. Tani, lidhur me temën, përveç arsyes që tha parafolësi, është dhe diçka tjetër, Andi. Ma thuaj. Po ku ka ngelur ndonjë institucion në Shqipëri i pa efektuar nga smundja e korrupsionit të Andit. A ditin ndonjë institucion, këtu çdo njeri që ka diçka në dorë, e ka mendje vetëm për të vjedhur. Shiko, kjo është pastaj, të kuptoj, kjo është një fatkeqësi edhe kombëtare, që gjithë se cili prej nesh, qoftë edhe ju po flisni, qoftë e unë e kuptoj se në këtë shoqëri, jemi lindur e rritur, po kjo është një fatkeqësi në një farë mënyre. Do të thotë që nuk kemi për të bërë ndonjëherë në një farë mënyre se e kemi në gjakë të gjitha, nuk di si mund të... Ti shpreson se do dajemi ndonjëherë neve? Po unë shpresoj, pa tjetër shpresoj. Jo, unë i kam hej shpresa të andi komplet, po është për të çuditur se qeveria jonë ngriti dhe një ministri antikorrupsionin. Exakt, e kam përmendur, po. Për administratën dhe antikorrupsionin. Po kjo ministria çfarë bën? Mirë që ankohe dumani edhe çela. Po kjo ministria që ka për detyrë. Po mirë, e re është, disa muaj ka. Ore, unë nuk e di, nuk kas do të me bindje, po e kam krijuar atë mendimin tim që dhe kjo është efektuar më keq se të tjerat. Okay. Mirë, po, shiko, si mendon që ka vërtet shumë raste dhe kanë frike fshehin, apo mund të ketë një rënje të numrit rasteve korruptive, më në 2023-shën krahasuar me 2022-shin, me që pëndalemi të... Rastet korruptive këtu të ne veçtohen, o Andi. Veçtohen. Të popullësia zvoglohet, të popullësia dhe pas një shifër me gjithmend alarmante, Andi. Në 2016-ën e pas në shtypë.
në Shqipinë e sotëm. Në 2016 më thoshtë dhe kishim 174.000 studentë. Sot kemi 114.000. Kishte një rënje në 2013, më thoshtë, jo 2016, po ishte një rënje nga 2013 deri tani me diku tek 50.000 studentë. Sipas asaj gazete që unë ta përcjell, po për efekt kohë. Kjo është. Po, ka dhe në diçka tjetër, Andi. E fundit, po. Po, se në simbasi shtatë, numëri lindjeve ka rënë njëshëm. Po. Po dhe kjo që është, nuk është e sakë. Për arsye se. Po, tire. Edhe, mos të marrë shembull tje, po marrë shembull vetën time. Po. Djemë mi, kanë lindur dy fëmijë në Itali dhe i kanë regjistruar këtu. Po faktikisht ata jetojnë në Itali, po pra po, dhe kështu që... Në kuptoj, është përgjithë më përpulsia, më paka, ku di gjallë. Edhe censusi që u bëhe ti, Andi, unë të patën, që po deklaroj tani, i deklaroj me përgjithësi, që mua dhe dy kushinjtë e mi që kam të ua për njitur jo lartë, nuk në erë njërit në pyrte, sa veta jeni, që pasur je kinit, për të qërat të formularet. Censur që ja kam putë kodër burinet, nuk kam pyetur asë gjysmën e njerëzve. Po mirë, nëse nuk kam pyetur, mua me erdhen të censusit, po nëse nuk kam pyetur do të thotë që ka qytetarë dhe nuk janë regjistruar, po që më keq është që të mosketet regjistrojnë. Jo, ata ka regjistruar, po nuk dhjetë që shi ka regjistruar, sa ka regjistruar. Okej, mirë. Faleminderit. Faleminderit juve. Ju përshëndes, këni si që biseduam, me shpregëm disa që është në fakt besoj diku brëndët temës ditës apo zhvillimive të aktualitetit. Mirë mëngjesi, përshëndetje. Mirë mëngjesi, zoti Gazetar. Ju të gjoj me vëmëndje. Si, një mirë. Në përgjësi mirë, më thuaj. E shokë temën e ditës, alarmi këtyre institucioneve të larta të drejtësisë. Po. Se nuk denoncojnë vetë administrata. Po, në fakt, duket pak si çudia, po si pyetje retorike, po që ka pasur raste dhe kështu është. Për shembull, zoti Çela në raportin e progresit tuaj, në 2022 janë raportuar nga vetë institucionet në punësit 1000 pak raste, tashmë raportuar një 600 dhe ca. Nuk mundet. Sepse të qitë në administratë janë venome, mi komë rishfeto me sënë se nuk në halë edhe unë që po plasë. Dhe që jam trajnuar, dhe që kam konkuruar në një vënd pune, dhe nuk me jepe e drejta, dhe detrojët putër se një mikë. Edhe miku më ndimoj shpirtërisht dhe një kafe zes nuk më mori. Edhe vajti i tha institucionën, përsa të i plason kriteret këj njëri të punojnë në të vënd pune, po, pëse se meni, pëse ka 4 vjetë pa punë? Unë jam futën punë, sot marë një rogë dhe shërbej të isis për shtetin të i. Shumë mirë. Pra, këj njeri, shumë i mirë, ndryri forësërisht, asë një gjë, asë të tërim, që se menin punë të njeri, i trajnuar dhe konkuruar për këtë proces në punës. Po. Atere, ti thua, ju thoni tani, pse administrata, që të denoncoj unë? Që të denoncoj unë atë ku jam? Po sepse shiko me gjithës është dhe në hapat e parë, në mojt e parë, po unë gritë e një ministri kundër korupcionit, më tani, edhe kjo ka një logikë, edhe kjo pyti, edhe kjo alarm, do shta i drejtuzve. Unë shokë, më parë, unë shokë bashkim, ka një audit të branë shutimin, do më tëhenë, unë të ngrej një audit në emni tim, që të më sulmoj mua, të më dhe të nëzjemë, dhe vjedhjet, jo, nuk bëhe. Auditimi do të jetë bile nga shtetet bashkuara të Amerikës, Anglia, Francë, Itali. Kemi KLSH-n, po ashtu që okej KLSH-et, referon rastën prokurorie, dakord, por... E kemi shumë institucione këtu të ngritura, po sa përshofim, po ikim në kumbla, dhe darda, dhe njësko... Se kështu funksionon më, tatimet, për shumëll, mund të bëj një, le temi, jo thjesht një vëzhgim, po një inspektim të disa institucionit, caktuar atje ku gjendën që mund të këtë pasur rast, apo zime mund të referojmë, pra kështu që ka logike dhe kjo referimi nga institucionet shtetërore, jo thjesht edhe nga shokun, po dhe nga institucionet të tjera, që mund të jenë përveç KLSH-s. Problemi ime, sepse administrata nuk ka
nuk ka njerëzit më të denjë që duhet punojë si pas profilit punës. E janë me miqë, me rëshvete, me anvete, tani. Mbaruan kunda dhe dardat mes po anë të komposa, si do t'ja bëj punës. Okej, mirë. Faleminderit. Faleminderit për telefonatën, nuk di nëse kam kohë për një tjetër komunikim, apo ndoshta do të shohim vetëm rezultatin e sondazhit. Një minutë gjysmë kohë, kështu që një minutë telefonata. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje Andi. Ju dëgjoj shumë mirë, vetëm që kemi. Mirëmëngjes, por i dhe nuk na lë në radh, nuk na lë radh me Martin te vrokte ai. Jo, ti pretendon për Amën, ai patrioti im, ai korçari. Okej, okay, të dëgjoj se kemi pak kohë, më thuaj. Ai patrioti im vendo pretendon për të marrë kreun e Amës, po ju bën vërejtje për këto reklamat. Aha, po, e kuptova tani, po. Mendimi tënd, mendimi juaj. Mendimin që kë radhë dhe me tjerë se njëm 3-4 muaj flasim. Po, hapra ja, kur e ke mundësin që ka belinjën, po merësh me këto tani, ma thuaj se s'kemi korë, astisë po, në fundë. Po, që ka mundë, si frokte që janë ata i Martin dhe ta kapin për ditë me dhe një... Faleminderit, kishim pak sekonda kohë, mundohet që ka belinjën edhe... dhe respekte për gjithë flokët, Martinët, Nikolat, gjithë zotrinë të tjerë. Lutem, domthonë kjo është një gjë shumë e kaluar që s'ka fare lidhje. Pse administrata nuk po denoncon korrupsionin? Ju pyetëm në këtë mënyrë pas alarmit të Dumanit dhe Çelës, drejtuesit SPAK-ut e të prokurorisë përgjithshme me raportet 2023 të krahasuar me 2022 në 514 vota. Mbi 73% e atyre që kanë votuar thonë që e fshehë, gati 16% thonë që ka një rënje të numrit të rasteve, 11% kanë zgjedhur alternativën, nuk e di. Vjoni të votoni në sondazh në mbrëmjen e fund programit shtypi ditës dhe ju përmëgjesin e kësaj tëne. Me njërë pas pak, vjoni me Rezet Dielli. Ju uroj shikim të këndshëm.